Sara dhe Adeu rikthehen sërish bashk. Pak ditë më parë, Sara dhe Adeu hoqën të gjitha fotot nga Instagrami dhe që na bëri të mendonim se kishte ndodhur një krisje mes tyre. Me sa duket, gjërat janë rregulluar sërish. Mbrëmjen e djeshme, ata kanë publikuar një video në shoqërinë e njëri tjetrit dhe Sara ka rikthyer sërish fotot. Pra, me sa duket, ka qenë një debat i momentit, ose thjesht teka të dyshes.